Kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi sot ka vizituar komunën e Shtimes, ku nga afër ka parë realizimin e projekteve të kryera në këtë komunë. Ai kërkoi nga niveli qendror përmirësim të praktikave karshi bizneseve, derisa shtoi se ndryshimet e bëra në këtë komunë janë meritë e lidershipit saj. Kreu i PDK-s Memli Krasniqi sot ka vizituar komunën e Shtimes, ku nga afër ka parë realizimin e projekteve të kryera në këtë komunë nga kryetari Naimi Smali. Ata së bashku kanë vizituar parkun teknologjik, sheshin e qytetit dhe investimet të tjera. Me këtë rast, Krasniqi ka thënë se ndryshimet që janë bërë në Shtime janë meritë e lidershipit të kësaj komune, duke kërkuar që qeveria qendrore t'i përmirësojë politikat për bizneset. Parku teknologjik, kjo zonë e biznesit është një dëshmi e vizionit të kryetarit Ismailit, qeverisës tij lokale, për të krijuar vendet punës për qytetarët, por edhe për t'i ofruar mundësi bizneseve. Unë sot jam fascinuar edhe nga puna e kompanisë cilën e vizituam, Nica Swiss, që është një kompani që 100% të punës vetë e eksporton jashtë vendit. Por o, Kosova nuk është vend vetëm importit, është fatkeqësi që ende me politikat gabushme qeveritare, ne kemi një disbalans tregtar, kur kemi mundësi për ta përmirësuar strukturën tregtare dhe ekonomike të vendit tonë. Kryetari i Shtimes, Naimi Smali, ka ftuar bizneset e tjera që të investojnë në këtë komunë. Dhe i ftojmë bizneset tjera të cilat ka nevoj për hapësira, ka nevoj për mbështetje komunale, ne jemi të gatshëm, dhe këto mas mire dëshmojnë këto investime që i kemi mbrapa, ku sot më i me thonë nga investime që kanë bënë, nga kapacitetet që kanë ngritë këta, ne kemi tash pak kërkesa në komunën tonë të punëtorëve për vendet punës. Pritet që në këtë komunë deri në fund të vitit të realizohen edhe projekte të tjera.